Këngëtar. Jam më i forti. Tani më i forti për mua është Kebja, Bishe, pastaj vje Pllana. Der tashi. Ti, Bishe, Visi s'po do me këno na kalu fare. të dyve, Dhe ti ke tamam. super talent, po nuk e di pse je shumë i ngurtë, o vllai. Po shprehu, e burr. Grizzly s'do vetë me na kalu të O dyve, vllai, po ne s'po o kënon. çoje pa dur, o vllai, qi motrën, çoje pa dur fare. Jemi no me Kebën apo se Kebi është më i mirë se unë këtë. Po jo, ore, se më Për mendimi, o vllai, e di pse është më i mirë Kebja. Se Kebja, vllai, nuk e rruk karin, kënon, kurse ti ke turp. Po turp, vlla, shko se ky 10 vjet e shuni tekst. Na, thash ma herët. Zduro. 10 vjet ma blok ky i bë për shumë një tekst. Do sa do s'pus, Sa ro Grizzly. Ua, të kisha qenë si puna jote? Jo, o Grizlo, jepja Tamam, një, do. jepja një, o Grizlo. Tam ku me dhon intervista para televizioneve, si njeri Shi, tamam. shi, shi, si ndro ma bet. O vllai, do t'ja japësh kongën apo jo? Ma blok. O Ai që vllai, është do, reper, o vlla, do kënosh në një freestyle? Dhe në gjumë ditë për ditë të budallit. Okej, vazhdo me një freestyle, vazhdo me një freestyle. Po ti Lutem. di shë ma blok vish dy rima me lidhën e çka dush. O ti, Të o, gjeneroj, të o gjeneroj djali, Grizzly. Të djali, të gjeneroj edhe Plana, dhe Plana e ma i mirë se Grizzly, më re. Po ma blok ti. O vlla, ke turp kënosh e burr tani, si e ke hallin? Po jo më o kozak, o kozak. Ai që Jo mos e di me knu mirë ajo vllai, me rob shtëpi di me knu mirë ky çuni e burr. Ky Po ky. jo, më vlla, shko se ky me knu. Për zotin ai fort e burr, mos e shif kështu, për zotin ai fort. Ti po është familje. Po për zotin ai fort e burr, ngjo mos e Po jo, më se hi, jo më hi e kom gush muzika po bëj kë kë. Po janë gjoj tani, jepja Grizlo. Ka më kloshar Kosovë mos na rroj. Jepja më bërë, shpun ke me Kosovë. Qa të thonë? Nuk o të të shoh kërkush, ej. Vish, do më unë kritik që ti për rap nuk i vlla, shko ti i bën 20 vjet për me bo një kongë. Na ta palu na pirë. E, o Grizlo, mos e bendo, o Grizlo. Mrena ke shtëpia, nuk dhe me dal nga shtëpia. Ua, E, o Grizlo, një minutë, qetëso, o Plane, qetëso, o Plan, një minutë. Ua. Tani, e, a erdhe me bo sherra shoku këtu, apo erdhe me neci rob? Se po Kush? shele, Po kështu vazhdon, kështu nuk ta vazhdon. gjoj, as i gjoj tani, pse ja Do futet? futo Se do shko Grizzly. gjo. Vish, na po kina she me ngu. O bjë kurve, rri mirë. Futo E, mos fola shu fjalë pista, o Grizlo, le pra tani e burr. S'ka ma sigurit të më burr. Por nuk e shoh ta kuzho. Fol mo Allah, po se Të shas Olci, e burr, se Olci të paktën e ngjojnë Nazarin. Ta ish ka pelën pastaj. Do të qetë qeros. E, le një minutë, o vllai, prit. Do të qetë qerosër. O ti, o Grizlo, a jetu e loni se nuk është djalë negativ që të shana, burr. Qetësohu, burr, një minutë. Po qetësohu, burr. Po qetësohu, burr, një minutë. Në Kosovë këtu është shoku. O vllajm, le Kosovën, le Shqipërinë, Po pse le. Kosova Shqipëri është Grizzly, si në Kosovë Turqia, qa fut ka. Valla, s'ka O nisja, mos shit Shpit ballata. vetë është mu. Nisja.